Shqipëria vlerëson Italinë si një partner shumë strategjik dhe esencial në rrugtimin për antarësim në Bashkimin Evropian. Ky këndvështrim i diplomacisë shqiptare i është konfirmuar ministres i jashtëm të Italisë Emma Bonino nga homologu i saj shqiptar Ditmir Bushati, gjatë vizitës që krye diplomati italian po zhvillon në Tiranë. Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp mes dy ministrave është dhënë në ambientet e ministrisë së jashtme u konfirmua jo vetëm rritje e bashkëpunimit në një status shumë të madh, por forcimi i marrëdhënieve mes dy vendeve në çështjet ekonomike, energjisë, kulturës dhe arsimit. Kryediplomati Bushati në fjalën e tij bëri të ditur se në bisedimet me ministren e jashtme Bonino u shkëmbyen pikpamje dhe u përvijuan dakordsi për mbështetjen që Italia i ka dhënë Shqipërisë në antarësimin e saj në NATO, si dhe në rrugtimin për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Ne patëm një raportim të plot të pikpamjeve për sa i përket marrëdhënies të shkëlqyer, e cila është rënjosur në një traditë kahershme ndërmjet Italisë dhe Shqipërisë, dhe nevojës që kjo marrëdhënie dypalëshe të ngrihet në një stad më të lartë. Së dyti, patëm një shkëmbim pikpamjesh dhe dakordsi plot për sa i përket mbështetjes që Italia i ka dhënë Shqipërisë në rrugtimin euroatlantik. Nga ana e saj, shefja e diplomacisë italiane u shpreh mjaft e lumtur për pozitivitetin e bisedimeve me palën shqiptare. Ajo u shpreh se njeh shumë mirë realitetin shqiptar pasi e ka vizituar vendin tonë në mjaft raste. Krye diplomati italiane deklaroi se vizita e saj tregon interesin e madh që i ka Italia ndaj Shqipërisë. Prania jone gjërë këtu tregon edhe njëherë interesin e madh që ka Italia ndaj Shqipërisë. Italia e mbushtet fuqishëm integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në mes të muajit tetor do të jetë progres raporti i Komisionit Evropian. Ne kemi punuar fuqishëm pra që ky progres raporti jetë pozitiv për Shqipërinë në mënyrë që në dhjetor Shqipërisë si njihet statusi i vendit kandidat. Në dhjetor Shqipëria ka shumë mundësi për të marrë statusin e vendit kandidat, dhe Italia ka qenë dhe do tjetë një mbështetëse e fuqishme për Shqipërinë në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Ministria e jashtme Italisë u prit në një takim dhe nga kryetari i kuvendit Ilir Meta. Gjatë tij është biseduar për marrëdhëniet shumë të mira mes dy vendeve dhe bashkëpunimin ekonomik. Bonino deklaroi se nuk ka asnjë shtyrje të projektit të Transadriatic Pipeline, duke qenë një nga prioritetet e Italisë. Pas takimit kreu kuvendit u shpreh se marrëveshjet e partneritetit strategjik mes dy vendeve do të çojnë përpara marrëdhëniet, sidomos në aspektin ekonomik për të rimëkëmbur ekonominë.